prej këtujt, atje ki pastona ta kriminel të ullë, ndrojt e ures ata, e rishin këtu. Zgëze ke mua frukush, se atave që janë dëshin synin, e i rishin, maltërtoshin, për më japë shambu i tjetë, mos me ardhë. Po të shë që kanë me mbo, ju marë New York, më japin një shuplak, më kthejnë, po une malin për tos ma hekin. Kështu që shumë mirë, o bo shumë mirë. Nga 2002, si që cikët? Për qësh nga 2002, une vi kaloj këton, këture, kom qef, se kom studiu këtu, jëm kon student. Fakultetit Zeto Mërgjek. Atere ka qenë krej tjetër, po e bëjsha Kabul edhe një shuplok që jo edhe më shojnë, vështë e kaluj se dojsham i po, 10 vjetë si kisha po këto vendet ku kom studiu, ku kom jetu. Kjo qyteti i jem, i janë jush kjo. A të duket ndryshim nga 2002 tashmë? Shumë ndryshim e madha, shumë ndryshim. 2002 me të regu vërtetën prej këtuit, atje ki paston ata kriminel të ullë, ndrojt e ures ata, e rishin këtu. Zgëze ke mua frukush, se atave që janë dëshin synin, e i rishin, maltërtoshin, për më japë shambu i tjetë, mos me ardhë. Po të shë që kanë me mbo, ju marë New York, më japin një shuplak, më kthejnë, po une malin për tos ma hekin. Kështu që shumë mirë, o bo shumë mirë, besoj që e shpresoj që çdo tiri ma te për bëhet ma mirë, se kjo vendi janë. Ndoqin me të ujtë të mos ndoqin gjithë kush vendeve të vjera, po kjo i jana është. Kështu që faleminderit për gjithë.